Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Nuk e keni ditur më parë, preshi forcon kockat, ul tensionin e lartë dhe kuron diabetin. Për një kohë të gjatë, preshi është parë si një perime me të cilin kanë gatuar vetëm shtresat e varfëra. Por më pas me zbulimin e viteve dhe vlerave të ti, edhe familjet më të pasura filluan të përdornin preshin në kuzhinën e tyre. Si pas dietologëve, preshi është një thesar dhe duhet të jetë në tryezën ton sa më shpesh. Është një luftëtar i shkëlqyër kundër yndyrës dhe sheqerit në gjak, presionit të lartë të gjakut dhe falfibrave, normalizon sistemin e tretjes. Kombinimi specifik i përbërësve të lartë ushqyes bën një pjesë shumë të rëndësishme të një diete të ekuilibruar mirë, kujtojnë ekspertët. Preshi përmban sasi të konsiderueshme të vitaminës C dhe B6, acid folik dhe hekur. Këto substanca thithin sheqerin në gjak nga sistemi tretës dhe në këtë mënyrë ato ndikojnë edhe në normalizimin e metabolizmi dhe rjedhimisht nivelin e ti në gjak. Gjithashtu, disa studime kanë ardhur në përfundimin se konsumimi rregullt i preshit, sidomos i freskët, dërgon një rritje të nivelit të kolesterolit të mirë, ndërsa yndyra e keqe në gjak thjesht do të dobësohet. Ruajtja e një ekuilibri në trup ka rëndësi të madhe në parandalimin e shumë sëmundjeve, përfshirë ato të zemrës. Personat të cilët vuajnë nga hipertensioni patjetër duhet që ta fusin preshin në dietën e tyre ditore. Ndër të tjera, preshi ndihmon edhe në rregullimin e gjumit dhe me që përmban kalcium, ndihmon edhe në forcimin e eshtrave. Përveç kësaj, mundet që të veprojë si një antiseptik i butë dhe kështu ndihmon trupin tuaj që të luftoj infekcionet. Përkundër të gjitha vlerave që përmban preshi, ekspertët mjekësor thonë se njerëzit të cilët vuajnë nga sëmundjet të fshikzës në veshka dhe tëmthit, duhet që ta shmangin atë. Nutricionistët kanë theksuar se ata janë fajtorët e një substance të njohur si oksalate, e cila kur gëlltitet në sasi të mëdha, kristalizohet dhe mundet që të shkaktoj probleme të cilat prekin këta pacientë dhe gjithashtu mund të blokoj thithjen e kalciumit. Gjithashtu, pa dyshim, i njohur mirë nga grekët e lashtë, romakët dhe egjiptianët për shembull, që i jepnin preshit kredite për vlerat e tij terapeutike. Perandori romak Nero gjithashtu e pinte dëndur lëngun e preshit për të forcuar zërin, ndërkohë që ne shqiptarët preshin e përdorim në shumë mënyra, të gatuar në stup, ashtu edhe në gjell, apo edhe lakrorin fantastik. Preshi ka aq shumë të mira shëndetësore sa që nuk mundet të injorohet. Ato fillojnë që nga lehtësimi i dhimbjeve të fytit, tek mbajtja largë e gurëve në veshka, deri tek luftimi i qelizave të dëmshme, sa për të përmendur disa syresh. Dhe pa dyshim ajo që është e mirë për shëndetin shpesh ndodh të jetë e mirë edhe për biznesin. Kështu që shumë vendas e shpërndajnë preshin në për Shqipëri edhe jashtë saj. Këtu do të mësoni vlerat e preshit në shëndet, ndihmon në mirë funksionimin e veshkave. Duke qënë se preshi përmban një të tetën e sasis ditore të potasit që duhet të marrë një i rritur, inkurajon në funksionimin e mirë të veshkave duke shërbyer si një diuretik, presh për një zemër të shëndetshme.
Ngrënia e preshit ka treguar se ul nivelin e kolesterolit të keq dhe në të njëjtën kohë rrit nivelin e kolesterolit të mirë. Kjo është shumë e rëndësishme për të parandaluar trashen e plakave të enëve të gjakut që gjenden në disa lloje të mundjesh. Nëse plaka trashen shumë apo këputen, ato munden të shkaktojnë atak kardiak ose hemoragji. Parimet e familjes alium ku përfshihet edhe preshi ndihmojnë në ulljen e presionit të gjakut, një faktor tjetër i cili kontribon në sëmundjet kardiake. Për stabilizimin e sheqerit në gjak, preshi është një burim shumë i mirë me magnez dhe vitamin B6, vitamin C, folat dhe hekur. Të gjithë këto ushqyes veprojnë në trupin e njeriu duke stabilizuar sheqerin në gjak, po ashtu duke ulur përthitjen e sheqerit nga trakti tretës, i shkëlqyer dhe për nënat shtatzën. Preshi është një burim shumë i mirë i vitaminave B dhe folat. Folati është shumë i rëndësishëm për gratë shtatzëna, duke ulur riskun për defektet e shtyllës kurrizore. Një porcion me presh të gatuar përmban gati 1/3 e sasisë së folatit të rekomanduar për konsum nga një i rritur. Për një dietë të shëndetshme, preshi është një zgjidhje shkëlqyer për të gjithë ata të cilët duan që të ndjekin një dietë të shëndetshme, duke qenë se ka pak kalori dhe është plot me vitamina dhe minerale. Preshi është një nga perimet i cili përket familjes alium, ku gjithashtu hyn qepa, hudrat e të tjerë, por ndryshe nga këto të fundit, për përfitimet e të cilave flitet të shkruhet më shumë, preshi nuk mban vendin e duhur në piramidën ushqimore. Kjo perime është po aq e shëndetshme sa hudra apo qepa, dhe këtu do të listojmë të gjithë ushqyesit dhe vlerat e përfitimet që ju do të keni nga ngrënja e preshit. 100 gram presh përmban 1.5 gram proteina, 14 gram karbohidrate, 83 gram ujë. Gjithashtu është një burim i mirë i vitaminës B6, A, C, folateve, hekurit, vitaminës K, mangani dhe magnezit. Përfitimet shëndetësore. Shëndeti i kockave. Preshët janë një burim i mirë i magnezit dhe kalciumit, minerale shumë të rëndësishme për shëndetin e kockave, pasi ndihmojnë për shndërrimin e vitaminës D në formën e saj aktive në trup. Shëndeti tretës. Preshët janë të pasur me probiotik, lloj miri baktereve që të cilat duhet të shumohen në aparatin tretës. Ato luajnë një rol mjaft të rëndësishëm në përthithjen e lëndëve ushqyese, ndihmojnë në mbajtjen e një ekuilibri të mjedisit bakterial të stomakut, ndihmojnë në eliminimin e toksinave dhe stimulimin e lëngjeve tretëse, burim antioksidantësh dhe vitaminash. Preshët përmbajnë vitamina A, K, së bashku me sasi të konsiderueshme të niacinës, acidit folik, magnezit, riboflavinës e të tjerë. Marja e duhur, ngrënja e preshit gjatë shtatzanis mundet që të ndihmoj në parandalimin e defekteve të tubit nervor tek të porsalindurit, ndërsa vitamina B e pranishme në këtë perime mund të ndikoj pozitivisht në shëndetin e zemrës, duke mbajtur në ekuilibër nivellet e homocisteinës. Nivellet e larta të kësaj të fundit janë të lidhura me mpiksen e gjakut, sëmundjen e zemrës dhe goditjen në tru. Gjithashtu preshi parandalon anemin, ai është i pasur me hekur, një mineral i cili ndihmon në parandalimin e llojeve të ndryshme të anemisë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.